Ibrahim Çapane, a je mirë? Se dola pak me bua gjemë, shto. Mirë shumë. Oh, ajde mirë. Tonë kajtë? Tonë. Qa bona? A, është balte botinje për bura, shtu. Qëpar tripi, më reko këte? A, na familjarisht jem trima. Njeri, trep, trep. Po, po, veç tash me trem, pithojnë fitness. Thua? Op. E, ku është për bura, më ushtru? Qysh pa me në nashë për... Njoj, mishiqat. A, jo, këtu mashkujt edhe femnat me një venë ushtrujnë, njeri. Thua? Po, du, sëm ka hongruja me shku me nërej skulpturën e trupit. Ho, ho, kënë Qëto është njëre? Po, a së kushtën? 15 euro. Dita? Jo, mu jo. A me buk t'juve na me tunim? Jo, njëre, këtu nuk dush më hangër buk se ma healthy mu maj. Veç ka zëma... Emnin, që shëpate? Babanush! Qysh bre njëri, babanush? Valoj, që ashtë të pëthuën, ta shumë e sënë në rej. Mosha? Mosha, në arbajin këm li. 58 vjetë, që 25 vjetë bakshirë dhe tjera. Faliminderit shumë, Qërre ta është tek, qatë bëju në kemi bo dhe te? Tu, hajde. Okej, hajde. Shtrije që tu në kakër qpinës. Shumaj! Ku ku pashke ka që kake? Pse njëre? A di që mërës me ku qika janë ti bre? Po pse njëre që apë bëj? Po dje more bre? Po që apë bëj njëre? Që që apë bëj kakër qpine? Që të vjeti këm bo kur se këm ru? Ka njëre? Këtë full, grunë tem. Qëpar tripi mëre, ushtrime njëri me bo, ushtrime. Ja, për që ushtrime kur hesh shlima emnin. Jo, njëri mos, më nëshme ta shkyu emnin, s'kthejem paret. Që s'kthejem paret? Hajde me unë shtru, bre, ojtë! Ja, për që shtë shlima emnin shtirë! Hajde, njëri, du shtri me pak ma t'leta, që? T'leta, po, a që ashtu, huar me paret mjaz bona. Hajde, njëri, hajde, nësja, hajde në zemje një herë. Op, op, ne, dë, ne, dë. Ne, dë. Ne, dë. Ne, dë. O, që a jetu në po? Po, po! Bol tash, mirë është. Me jo. Hajde, o, që tash shështu, musil. Musila? O. Ka e njës, bocit? Musil dhe? U të rëllëva, o bol? Bol është. Bol është, mirë. E qështu, qështu, adin qështu? Që adin që është e kur ka ditë o gjakështu që si e ka hëtë. Ku jem su njëre? Ku jem su ojtë? O shtarë në ashtë ishtë me këshu, kështu e kështu. A... A po më nëshë? Qysh mëjë, op, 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 ojtë! A po da me ashtë vestu halo? Jo, jo, najë, së njeri, mire ki. E, që se kam jo. Hajde ta shti peshat. Ja, se në olehet. Peshat, njeri, peshat. Këve bo? Ta shti peshat, mi që. Mi që teshat? O, njeri, jo teshat, po peshat. Këve bo? Mi që, ki mi që rënë. Për tegën këtu. O, bravo, njeri, najë, tegat, hajde tegat. A, për tegën rënë, mes ma në olehet. Se rënë të banë ty, a? Allohen, së dusë. Allohen... Ishallat një mund zoti, hajde? Jo, pa tu t'iq, nërë veç pak. A je mirë? Mirë, jam. Veç në kamajgjë, mos bë shumë se merë kalljet muskujve. Ja, për anë mas ma doj heq. E, okej, se në kam njëri, që ta shë komune një klientë tjetër kom e ushtru, e këthena për pak, hajtë se ishmi. Ishmi veç me se ti kry. Op! E, bje. Qiko! Oj, qik! Oj, qik! O, na e mo! Ja, s'ka! Se o, qik, ku me tërë? U shku dika! Në em! O, na e mo! Urna! Ku me tërë, qiko? Jo, ka shku e qika, që ka ardhë njoni me t'ni mu këtë në rritë?
ku? E, zot, ka njëm tua po tipin rëqke mëre! O, zot, rëqke tipin! Ajë, bo që qëka luja në mes mija, ajë, dane! Ajë, jo, bo... He, apo më një muti? Bo që si se i mirë, ajë, bo që qëka njëna! Apo të kujtohet një herë që i konë të mre? Kush me të re, jo, bo që me të re ty iqë? Po, është zotë! Një, ty, ajë, bo që ta njëna, ajë! A, bo një herë me ta prejkë një shijin të lutëna, po, i ka nej? Po, është zotë! I ka nej se po, është... Veste, oja rush, vishë një herë një shijin! Gështë këmë thamë! Qua na e ma sa kinë se në kryta prej! Qo... Hitë po qafërsh! O, zotë, po ty të kanë zonë tega të njerit, të smunush me livrit! Qyre morë njerë, po, zotë, na një shijin ta prejkë! I ka nej, po, thamë! Po, zotë! Dhe së përse me të mytë, po, thamë! Qu! Qa ki more qa po morë danger? O, shtrije komën, o, jadush! O, lejmo! Shtrije mërë komën! O, me sëm prek, po, zut! Po, shtrije mërë komën! Po, për t'ja dhe tërë, vishë me sëm prek! Po, zutën! Që me rënë gjepsjeta se kanë? Po, zutën! Nizet! Që në gjepsjeta se kanë? Po, në me! Po, valo, me! A, ma, të marë! Iku më prek, o, dhe jo! I ka ne! Nërë mërë! I ka ne! Po, a i ki por... Mo, këtu, e! Që kënë gjepsjeta, i ka ne! A i ki në gjepë? Mo, pëtëm! Le mërë ti marë poret? O, mo, posh, kush dhimet ma shumët! I ka një. E ku i ki pare, përre? I kse s'kam porë. Ani ka dalë njëse shumë trep, adi me musteqe, me bofit nesë, porë, zotë. A banë nëshmi ti prejkë musteqet njëherë. I këmë thamë anin, o e qiko! Porë, zotë, lem musteqet, klutna! Hajt vesh njëherë musteqet. Klemore kryt shtu. O, mo poshë, kur zlimet ma shumë të. O, njeri, kur zhos, po dohemish, kësa e kryt njëherë. Kësa e more kryt që aki? O, mo poshë, o, nej, mo! Ani ka dalë, mos o ban danger një, vesh... Alan, por, zotë të njësma! Vesh në fotografi të bojna, por, zotë, këse mërë e kryjë qëtu? Qa pëj ban për Facebook? Wow, zotë, Facebook, kam e shtu i fotografi në shumë nice, arrita që limit njeri! O, që ka nej! A ti ja, ku vjetë? A ishmi njeri? Ja, u mi ishë, a e vëlloj! Ka pes mirë të shkreta? O, që atë kanë zonë? A, më ke bohuar me porët mija. Ha, aloj të thefë qofën. E na e në kujqena të shuritaj. A? Kujqena të shuritaj qaj. Facebook nuk e shojnë shumë, krej dë njoja. Zotit të thefë qofën. Ha. Ikë shminjeri! Zotit Sedula, juve ju kemi nga Lugina e Prasheves. Po? Juve sonë të këtu, po të një jetën e përdiqme, përfaqësoni... Shoqatën Adhëtare Vatra. Ashtu është. Një si vje juaj më thotë se që në rinin tuaj keni pas për plot aktivitete legale, ilegale, deri në Burgosin tuaj në vitin 1983. Po, Burgosin që zgjat deri në vitin 1989. Ashtu është. Keni qenë antari i cilit grup? Po, atëherë ishim, si them, punonim ilegalitet, me tresha ka qenë aktiva atëherë dhe shumë aktivizuar në Kosovë. Unë kam qenë në grupën e Bajrugje Malta atërë dhe kemi pas njësitë tona të quaj ma shtu kushtimisht treshe tona në që kanë veprua në Malfit Bojenovësit në Malfit Preshevës, në Karadatën e Preshevës dhe në Namoravici kemi thënë atërë në Bojenovës. Po unë para prakisht do të doja që ju falemdore ju, ndonë se është një emision zbavitësur, arktuës. Ju keni qenë pjesë u që për më bësë, keni qenë zëvënd si saj. Po, kam qenë antar i këshillit politikë, që mbronin politikisht në atë kohë, por një pjesë të kohës më të madhe kemi kaluar në teren, zonat që ishën qliruar në atë kohë, por ja që sot për sëri kanë betë në një ndarë nga kufini me Kosovën. Unë, po them se në vitin 2005 nga disa aktivistë që ishin jashtëzakonisht aktiv në atë kohë, në pamundësi që të bëjnë diçka tjetër, formuan një shoqatë simbolike ta quaj me shoqatën Vata që vepronte para 100 vitesh në Amerikë. Cili është misioni i kësaj shoqatës? Po, misioni i shoqatës Vata në fillimisht ishte që të bënë riadhësimin e shqiptarët që ishin shpëngurur në vitin 1999, ishin dëbuar faktikisht në vitin 1999 nga Malësia Bojenovësit, gjithësis Karadaku i Preshevës, sepse ushtria që kishte masakruar popullin shqiptar këndej në Kosovë, tani kaloja